Bëj mirë, se mirë do të gjesh. I dërguar i Allahut alayhi salam, i tha Hadixhes, pasi ja tregoi lajmin. U friksova për veten. E ajo i tha, kurse si mos u frikso, pasha Allahun, nuk të trishton ty Allahu kur, sepse ti i mban lidhjet farefisnore, e ndihmon atë që është i varur nga të tjerët, i jep ati që ska, e respekton mikun, je i gjindshëm në fatkeqësi, dhe thua gjithmon të vërtetën. Buhariu. Nga ky hadith, kuptojmë se besimi natyrshëm që ekziston në shpirtrat e pastër, është se shpërblimi është si pas veprës. Ti je i mirë, prandaj bindu se nuk do të gjesh për i Zotit tënd veç se të mirën. Dhe se Allahu nuk e humbet shpërblimin e vepërmirëve. Kjo është bindje që ekziston vetvetiu në natyrat e pastra. Dhe ky është ligji i Allahut që kuptohet edhe nga fjala e melekut drejtuar Haxhares, i cili pasi i tregoi asaj se ky foshnje bashkë me të atin e tij do të ndërtojnë këtu një vend adhurimi, Qaben, i tha: Allahu nuk i humbet robërit e tij. Prandaj bëj mirë, se do të gjesh mirë.